Tifozat nga Kosova kanë ndezur atmosferën që në pikën e kalimit kufitar të Morinit në prag të ndeshjes së futbollit mes Shqipërisë dhe Çekisë. Me autobus dhe autovetura, qindra tifoz të veshur me ngjyrat kuqezi, jo vetëm që konfirmojnë mbështetjen për kombëtaren e futbollit shqiptar, por shprehen të sigurt edhe për rezultat pozitiv. Ku kemi bëshku? Në mes Tiranës. Se? Se kemi me fitu, se treni. Treni, a? Po, treni, pa djetës diskutohet. A, di pse treni? Ja. Që më arë që kia prapë Gjermani me fitu edhe atje edhe njëherë. Dëmë prej Zvizës për në Kosovë. Nga Zvica keni arë, da? Po. Gjelana prej Gjelani tash jenë për shku me këshu të mdojnë. Po? Do fitojmë sot? Pa tjetër, pa tjetër. Shqiponia që e ku ashtë. Do fitojmë sonde? Pa tjetër, pa tjetër.